inflamacionin e bajameve në disa zona e qetësonin duke përdorur shurupin e frutit të shtollut. Ky është me të vërtet një antiviral dhe një antibakterial i mrekullueshëm. Krahas kësaj, në qoftë se kemi të bëjmë edhe me fryrje barku dhe zorësh, por edhe njëkohësisht me një temperaturë dhe fëmia djersit me vështirësi, ne ju rikujtojmë luljen e shtovut, i cili është një produkt i mrekullueshëm dhe në vendin tonë, por edhe në Kosovë, unë kur kam ardhur luljen e shtovut e kam parë ashtu si edhe tek ne anash gjerdheve.